Estado Morsi os dita a Betna, a tirar custou as suas batalhetas. Tanima Leone, që para ju shta thoi profesorin historis, zotri Muhammed Jashorin, të na evokoj një histori të rukëtimit të shkollës Shqipe dhe bardzve të saj, mësuesve. Prezentimin të të sotëm e kam titulu në mënyrë modeste, por me një vlerë të jashtëzakonshme për ata të cilët sot përmendet, kudo në troje shqiptare. Pra 7 marsi, dita e mësuesve, dita e shtyllës historisë së popullit shqiptar, sepse ata ishin vartësit kryesor të gjitha ngjarjeve historike duke filluar nga antika e deri ditën e sotme. Mësuesi shtyllë i brezave arsimore. Të nderuar të pranishëm, mësues nxënës, qytetar dhe arsimtar. Më lejoni që përmendet të ditës së 7 marsit, ditës së mësuesit të njoftoj për historikun e kësaj date të shumëshme për arsimin shqip. Shkolla mesme së zëj Surroi ndërmori këtë aktivitet me iniciativën e nxënësve dhe arsimtarëve të historisë, duke bërë një kolazh të fotografive të personaliteteve arsimore dhe të tërshëgimisë kulturore. Më 7 mars të vitit 1887, u hap në Korçë mësoj Toria parë Shqipe, e cila me të drejtë konsiderohet si shkolla parë kombëtare, laike Shqipe. Dërsa në Prizren, u ngritën shkolla Shqipe e Djemve dhe shkolla Shqipe e Vashave. Nuk vonoj dhe së shpeti në manastirë organizohet dy kongrese kombëtare, a i vitit 2008 dhe a i vitit 2010, ku morën vendimet të rëndësishme dhe për zhvillimin arsimit në Shqipëri. Në vitet 1908-1909 u hapën 15 shkolla Shqipe. Në vitet 1909 zhvilloj punime Kongresi Kombëtar për problemet arsimit e që njëhet edhe me emrin Kongresi Shkollave. Po në këtë vit u hapë edhe Shkolla Normale e Elbasanit, si i pari institucioni përgatitjes profesionale të mësuesve në Shqipëri. Arsimimin e treve tona nuk beti për mësues e që ata ishin mësuesit fetar dhe lejë, të cilët me pasionin më të sinqertë të mësonin nxënësve rëndësinë e shkrimit dhe edukimit për atë dashurinë. Mësuesit e shumë gjeneratave në këtë rajë, me shumë vendosmëri dhe sakrifica u mësuan shkrim lexim duke afirmuar alfabetin shqip, e krahas kësaj ata edhe përhapnin diturinë cilësore të brezit të rinj. Urojmë që ki përvjetuar për ditën e mësuesit 7 marsit, në të gjitha vendbanimet shqiptare të festohet për vlerat dhe rëndësinë e respektimit të mësuesve veteran, po të mësuesve të rinj, sepse vetëm në këtë mënyrë mund të i sigurojmë gjeneratorët e reja, arsim dhe edukim cilësor. Urime, 7 marsi, dita e mësuesit. Falenderojmë profesorin e historisë, zotri Muhammed Jashori, tani fjallin e ka drejtori shkollës son, zotri Zeni Fejzullohu, i cilin a përbloj fuqishëm për këtë aktivitet. Të nderuar veteran, të nderuar profesor, të nderuar nxënës, të nderuar qytetar. Sot është 7 marsi, dita e mësuesit, një ditë e veçantë për arsimin shqip në gjitha trojet shqiptare, ku me këtë rast kemi bërë hapjen e një ekspozite këtu në Shtëpinë e Kulturës, nën udhëheqjen e profesorëve të historisë Gzim Selimi, Muhammed Jashari, të cilët kanë qenë të ndihmuar prej nxënësve të shkollës sonë. Për këtë ditë e ndëgjuam referatin nga profesori Muhammed Jashari, unë vetëm dua t'i falenderoj të gjithë ata të cilët kanë kontribuar që në komunën e Bujanosit të manifestohet kjo ditë shumë e rëndësishme për arsimin shqip, dhe njëheri të njoftoj se ora 1 në shkollën e mesme bëhet hapja e një kabineti si muzeum i shkollës për gjërat historike, për gjërat arkeologike apo gjithat e tjerat, dhe juftoj që të merë një pjesë edhe në atë eveniment. Me këtë rast dua të përfundoj fjalimin tim të shkurt me një thënje cilën sot e mora si urim nga një profesor nga Preshevës,
konkretisht Musa Aljeti, por do ta lexoj. Ai njeri që i bën të lehta gjërat e vështira është vetëm mësuesi. Faleminderit. Falenderojmë drejtorin e shkollës, zotri Zeni Fejzullahu. Pa përkrahjen e bardhëve të institucionit kulturor, nuk do të arrinin të realizojmë këtë projekt kulturor. Prandaj e falenderojmë zotri Jetmir Ismailin, drejtorin e shtëpisë kulturës. Ne nxënësit ishim ata që mi pritëm dimën profesionale të profesorit të historisë, Gëzim Selim. Pra ndaj e këtojmë që me disa fjallet të zbuloj aktivitetin më detajisht. Përshëndetje për të gjithë, sa 7 marsi dita mësuesit, shënohë si një ngjarje me rëndësi të madhe kulturore me të gjitha tokat shqiptarë. Në kuadër të shkollës së mesme, organizuam një ekspozit me anë të fotografive me temë dita mësuesit dhe trashëgimia kulturore. Në këtë ekspozit, përmes fotografive, paraqitëm personalitetet më të shquara të rilindjes kombëtare shqiptare, të cilët kontribuan për hapjen e shkollës së parë shqipe. Po ashtu edhe përmes fotografive, i paraqitëm disa monumente dhe disa objekte të trashëgimisë kulturore në qytetin e Bujanovit. E falenderojmë drejtorin e shkollës për mbështetjen e tij. Po ashtu edhe profesorin e nderuar Muhamet Jashari. Po ashtu edhe drejtorin e shtëpisë së kulturës. Ky aktivitet pa përkrahjen e nxënësve të grupit të kulturës dhe të historisë nuk ishte në mund me realizuar. Edhe njëherë ju falenderoj shumë juve nxënësve të cilët më përkrahët dhe realizuam këtë ekspozit fotografike. Një urim shumë të madh për të gjithë mësuesit, ata që i dhanë dhe japin dritë, frymë dhe shpirt atë dhe. Gëzuar dhe urime dita e mësuesit. Një falim të një. Shumuar këndarje madhore të arsimit shqipë. Ekspozita do të qëndroj dhe në ora 12, për të vazhduar më të njëte në shkollë, në ora 1, ku për ndërë të 7 marsit, ditës e mësuesit, dhe të hapi muzeum në shkollës. Miru pashë, në të këndërë.